Mirë se keni ardhur, mirë që është episodi radhës së ministrisë. Jam sot këtu me mosafir special. Sot kena po një mosafir special, keni më kuptu në vazhdim. Është Flutra Gashi, special mosafir aktorja. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Shpërthysja, Hasan Murseli, Mijabib, talenti i mirë njohur që e njohin krejt. Edhe është tashmë aktori, joni preferum aktori, rregull është dhe do të kalaj, do të mirë se edhe. Faleminderit, është për mua kënaqësi. Edhe herën e kaluar kam kalu fantazi, kështu që me zi po pres me fillu lukë. Okej, ta shkojmë që komë ndodhë në të ardhmen, thash kina mosafir special, për një me special, e kina njërin më transishëm të stradës një kohë edhe të politikës kosovare. Është zoni maj madhë për gjithë një qytetarë, shka smujnë me thonë qytetarë të zakonëshëm e thotaj. Qof me kongë, qof me punë, qof me aktivitet politik, qof me aktivitet social, është malnia ati Labino Tahiri. Mirë se ke Arlav. Atë kështë adoshtë të gjatë të kikë shumë të madhe të Labin. Andër shumë, knatësit jem në emisionën e ju edhe të regoni që unë një këmë thirë me orë në emision. Nuk kina mësu me pas se ka shë mosafirë transishme, kina pak siklet, kina pak emosione sa është Labi këto, kështo që na kuptoni, na mirë kuptoni, Lab, shka kina me bonë të ardhme. Ja, për të me thonë, ka zonit vërtetën që kë në ka thirë neve me orë në emision tona. Qështë? Të demek i ka përcjell emisionet tona edhe plus në kohë Havera. Po, po! Po, që është të bëllatë? Bravo! Lab, qështë është të shku aktiviteti social, humanitar? Është djeshtë dakor. Me thonë mirë, së është mirë me thonë aktiviteti humanitar të shku mirë, se së është mirë me shku mirë, po... Unë... E vazhdoj këtë rrugë dresa ka nevojë qytetare edhe vendi, për ndryshe mirë e thej atë, se në këtë aspekt dikush nga cilëshën si të varfën, si lipsar, po ne nuk jemi të varfën asnje, po jemi të pasëruar në zemër si këmë shqiptar, për arsye se kena një zemër të madhe. Dhe kur bëhet fjallë për rastë humanitare, se socialit, në më thonë mes mundje e kuta dijone, nga njëherë dalim ma të fëqishëm se shtetë. Bravo. Sa o kanë e zëshme për ty për një imazhi shumë të rëndësishëm për një model, për një simbol të qytetarit? Se është që fati ka njëherë bo me lypsar, a o kanë zërë me ullë vetën që atë nivel që me dalë me lyp? Shiko, fillimet e mija do të apë e vitet 2005, në njihemi zakonisht kena pas aktivitetet për bashkët, si do mos në përmëramit maturës në dënëherë, kër një kanë edhe ju, mëramit maturave, kër keni përformu me profesionin e juj, e kam thonë për e rëzikon karrierën tonë, mëse hub vetin për tje, mëse hub për ato se së të dinë, këptan, unë kom arrit me plëcu shpirtin tem, zemrën tem, qysh kom dash me pa mirë vetin, kom dash edhe tjertë. Në këtë aspekt, dirë sa ta kry një punë për tjertë, kam ka gjë stres, ka gjë angazhim, po kur ta kry është mrekullia, jo me më thamë që është dorat e Zotit. Edhe e kam shfrytzu karrierën tem shumë për të, do më thonë, emrin teme kam shfrytzu shumë në të mirët të tjerëve. Nuk mu ka rëziku as pak karriera, as pak fama, e dyta, kur është dëshmu që Labino Tahiri nuk pas ka vazhdu rrugën humane që me bo fama e karrierë, po për kundra rëzik ka dhonë prej vetës, normalisht, popullin ka pasunu, Zotin më ka dhonë punë në këtë profesion, edhe unë mundu me shfrytzu për me këthuj që atë mirë njohet të njerëzit. Allat kjo, nga se unë një plak, po shumë do sa ne i di. Kanë thonë të mirën, bënë gjujën në deti, s'ko në vëmë të adit njërzia, të adit zëti. E vërtet, është. Që kërë e kime njëtë postër, në vëtë të jeri e ati, së është më rëndësi, atë adina, thujnë falimnirë, së falimnirë, më rëndësi me të adit a i naltë, kështën për këtë dënjo edhe në që. A o që ashtu me lavë? E vërtet, do basa vipë. E, që është të pravë. Atë është presionë. Halas ku, bo cice, bush dhe, valoj s'mon, që unë për veti nuk isha mujtë. Po edhe jo keni bo bëllë, edhe jo keni bo bëllë, ju pleshtë për para, bëllë që ne keni ruj qëtë Kosovë, qëtë tradit, qëtë identitet që i kemë sëtë, se kena mujtë më kam bugare, sërbe, ku ta dhjone. Po ta është pleshtë ku s'pi asë i vërshmo. Ka jeshilak buri dhe, edhepse na i në dëptë sëtë para juve, më shës ju që nuk e mojnë në një plesë mu identifiku si shqiptar të amana si iso bulletin që kanë qëmë. E, po shumë e bo tash, të bo, lap. Unë e po e shpridzoj rastin amën krejt atyne që na shikojnë edhe në amën krejt popullit me të falendëru për zemërsesht, për këtë kontribut që e ke dhonë për popullin shqiptar, si me kongë, si në aspekt human, definitivisht je shumë i madhë. Respekt, zotë i rujtë. Atër, shumë faleminderës Labit, shumë faleminderës do që je sot me neve, i kena mosafir, kena thonë special njerëzit ma dashtëm për nje, po besoj edhe për publikin, ta është vishë të prajsim ambasadën, shka ka, a kena nëjse në ambasada, vishë po hecim. Me mosafir special e kemi edhe një skenar special, hajde, atër,
Flutër, ti edhe Hasani, son të jeni Gjylla edhe Mijabib. Për Hasani kjo nuk ona i qëti e madhe, mur vesh. Jëtë, normal, normal. Atëherë, son të jeni burë gru. Po. Flutër, son të si Gjylla, ti kime martu vlaon. Me harë. Po se janë qështë dosë, më harë. Veç rënët, nuk i keni heqë. Familia jote. Familia të bava jam, do. Po, të ti. Okej. Mirë po te ki këtë hutin këto, edhe. Po. Këtë i këtë hutin. This is a hut. Po ashtë, komni që i doll e ki Labin. O, po bre, valo, kukunon e më krejtë shmirë, ti më lëshëm për Labin, o, zë të mëjë me besu. Kështu që, ti, duesh me këmgull maksimalisht. Për me pas Labin, martes vllaut, mur bashkja. Gjithçysh kjo punë kryma është. Çashta. Më fajte është ti. Më fajte është ne gjithçysh Labin dush me marr. Çka detyra jote personte më e bind për këtë. Okej. Atëherë, Labi sonte ti që më bë pazar me Hasanin me Xhambib, si me çdo dasmor tjetër. Këshilla jamë, si ambasad për ty është që kjo është një farë mashtruzi kjo gjaj madhë. Ja mo bat, mo bat. Kështë që ki kujtës. Mirë po, për parë është mi poshtër. Më falë Hasan, po që është të është. Krejt episodat e kalumë qëta ke bo, kështë që duna me parelejmë rumë. Ja, ku me pagu dy fish ma shumë. Mirë po, edhe në rast që e bëna i mashtrem, dyqysh dush me janë zerë paret, e din të në është aqysh. Kismet, ja kënë e Gjemilën. Atëherë, Simon, ti e sonë të e Martini. Opa. Ti këtë vlaun të ndë një shumë mirë. Je mësu, mja lo, krejt borgjet. Oke. Okay. Krejt mashtrimet, krejt alaveret, mja mlu, qështëm. Alright. Super. Ndërsa, do të sonë të është prënari restoranit, se na vynë edhe një restoran për martes, normal. Oke. Okay. Do të nive për Hasanin që më ashtrus. Je i përgatitur. Hasani jo, po mi Xhambib. Inshallah vin zeri parë, se që ti kam pësinimin. Kështu që e një ta këshilë vlenë edhe për ty. Pa tjetër, kënaqësi. Do të ka hangër njerë. Po njerë. Një dorë. Halo, ku i biba të e sëtë bërë si kamerë? Po, së të parët e mija s'mi ki këthy alo shok jam. Jo, po, qëfarte. Për shëtë arsia ka morë. Për shëtë arsia ka në lova koncertin e rrë. Ka odranim. A shkum? Shkum. Shkum. Faleminderit shumë. Ok, jena këthy me i falendron nga zarmat të gjitha ta që e mbështesin materialisht emisionin tonë, faleminerë që s'kene hek dorë pinesh, faleminerë që në mbështetni prej fillimi, që kryesore për ne është Tantek, kena fanë Tantek është një kompanije, tre vlaznim shqiptarë të sukseshëm në Zvicër, me metal bau, me glase bau edhe me torë teknik. Gjithka shka bohet nga metali, gjithka shka bohet nga gjome për shpia, për objekte, për rrethoja, për ndërtesat mdoja, për garazh dhe gjithë shka dyrë, dritare, shka do, balkone, shka do që dole me punu edhe me teledirigjim, mi dirigju prej distance, mi menagju prej distance, muni mi bane, Tantek, me metal bau, glase bau edhe me torë teknik. Shumë faleminderit Zefit për mbështetje që e për misionit tunë për medal të Beauty Nails Vera. Osh një grua sukseshme me një studio të bukuris, shumë të sukseshme në Zvicër, që osh bo pjesë e misionit tunë, mbështet e misionit tunë, për shka ban ma shumë Beauty Nails Vera, na spjegon nashta flutra ma detalisht mundet me na kalzu. Beauty Nails Vera ofron këto shërbime, mbjellje thojve, mbjellje qerpikve, vetula microblading, si dhe ngjyrosje dhe formësim të vetullave, si dhe gjithë ju vajzat cilat jetoni në Zvicër dhe keni interesim me ndjek kursin dhe mu të certifikun dërkomtarisht, drejtohuni të Beauty Nails Vera. Faleminderit Beauty Nails Vera për me kalu të Miliona Estetik, qendra ma e madhe estetike në Kosovë. Miliona Estetik ofron këto shërbime, filler, botox, mezoterapi, si dhe shumë tretmane të ndryshme të fytyrës, duke fillu nga pastrimi i feli fytyrës, si dhe me shumë pajisje të avancume për dopsim. Krejt ju vajza që pritoni me shkum fitness, ju rekomandoj me sinceritetin matë madhë Miliona Estetik me aparaturat mas sofistikume momentalisht në Kosovë, gjithashtu edhe me një solarium. Simon. Mos më shkundet e hesh? Mos më shkundet i tri herë, do me thonë si dhe dhe ndete. Falinderit Miliona Estetik për mbështetjen që ja ke dhonë Ministrisë Shqyretit që nga fillimet tonë. Se që keni vrejt, ja kena njësë shkoku edhe mosafirve, ja njësë me foli dhe pak ma me gramatikë, si zakonisht, po qëta zhvim të unë shumë gradualisht. Kush është për kujdes për ty sot? Si zakonisht për make-upin dhe flokët e mija jo në studio Elina në Prishtinë, vajzat e mrekullushme të studio Solja, falinderit shumë, e cila gjindet në Prishtinë, adresën e Instagramit i keni poshtë, mrapa postës. Shumë mirë, grimin pedim, si ku përshdoja, po teshat, fishet, fëstan, që të sta pantohë,
shkolla që të setër dhe këtu është shumë të rëndësishme shkanë këtu. Sot për mu special është për kujdes Eronit Muçolli, M Underline Collection, një dizajnere e re, e cila ja vlen mi apo koleksionet, se definitivisht ka me qenë të armë një dizajnere shumë e madhe. Faleminderit Eronit, shpresoj që në vazhdimësi do të bashkëpunoj me kreacionet edhe matë mira tuat. Adresën e Eronitës do të alojmë poshtë Instagramit, për çdo informat mundi me kontaktu Eronitën direkt në Instagram. Faleminderit e dashur. Faleminderit të gjithë ju që në kemi mbështetë dhe vazhdojnë me në mbështetë. Të falat, do të zojë. Po, ta rastroni mirë. Ku bre, abe, bre. 200 veta tha i ze, edhe tha, rastisht që buni ma kalablak, tha edhe 50 karika, ja u bi, që ty ja u bej, edhe sa me kry dorsë, me në kryesur, ja mu kry, kryhet. Ku bre, abe, bre, kam shumë stres, bre, po tutna nuk i nxenë restaurimi, 200 veta, bre, që ati mrena. Po, a, që të gojle këtë ja. Fy, bre. Për me divala, që që bosh mara. Am dyket faj njëri, shte edhe 50 karika, ti shka. A, ta shë shtën, edhe 50, thaj, shte, si mështu ze, po ti se kja të gojle, unë. O, abe, prit, veç pak, ze, kam unë qitash, më të përnë ti shka. O, a, i shtën, është ta 50 karika, o, ti njëri. Po, problemi që tani kur bon edhe 50 veta, nuk jena ku me rejtë donë, natë ndorësëm na grotë. Se e në grotë në përdosëm, në për restaurim për menej. Skifaj, jo, skifaj se ti tyben, tyben ti pa u haparesh, në para ty pa u qaprajis, nuk mërësh menajti ti se të haveni. O, për që kujtëve ti, po t'ja je normal o abep, po në që dit e kom prit, po që kom jeko në që dy vjetë në pandemi, pa e rejtë donë se në përdosma, o pa shra Allah, që ma ka dhonë shpirtin, që s'ko me këcy që kjo gjyllja, të këteri, sot t'i shkën njerë, sa për den t'i, që s'të një fjallë e pëpëllet, e më të këno që me t'ja hik zhigin për dy vjetë, e që s'ti ndrej katër fostona ndorë se vetë gjyllë nuk e fatë. Di, unë që ti tybe me posti gojlen edhe gëzimin që për martonë vlavin ma nëry sheshe, po unë e di që ti tybe në kështu kësu për vlo, po e ki ma të rëndësishëm më të po fistonat, më të po frizura, më të po... Më në kërë për dy shko... Me se zgatë se ti qatë të zgatë me që je fleksibil adi me kolë kresë. Më në kërë për dy shko... Po që kujtëve ti? Po në ble 750 euro fëstonat e mësë mi reklamu atë e apat, ka lënë me ata për në grotë për që të punë shkojmë dorësëm. Vesh mi reklamu frizurat, grimin, fëstonat edhe thejtë. Edhe 750 që ndollë mi mirë. Qashtë me tja kojt në unë mbura me t'i shti në kredit, kërka ty. Qa sh 3.000 euro, po, e këna zgjedhë restoranin... Se o, te e dena, be, bresat, atë mitë nuk i ka në kushë. E këna zgjedhë restoranin matë mirë, mo restoran se të babina nuk ka. Shumë i mirë restoran, te veç edhe me konë, me ma plëcu zëti, një dëshirë, jetësërë që e ka mënë, o, zëtë. A me thonë edhe për do me mërat legë, muzikën, që shpja bojna për muzikën. Po, bëkallajo. Po, baja kalajo, e mani DJ t'lloh që aty, 250 euro, ja? Na pënën të këtëna në sabah, që t'u e zhivotëm, hajtë. Për në merë? Si dëjë, DJ. Dëjë? Po dhe? Me bo, me të rozë, dëjë, ftyrës. Si? Me nërë, me thonë, para që ti bileti qyrat për zidit, i pështë jeti. Ja, se tërte e këmë dhe. A, po, e, që ashtë do? Po e që është DJ, pa të kallon me, DJ me martu në vlonë në azdretit me DJ në ditën e dorës, mësa? Si? Harë, pikë këmë! Aha, nja e punë kalajoj, fisnike pumëra, ta që ti ka në ranët për mua në ti morën 17 këngëtarë aty, kresurja, onë e për hotër tënë, edhe për hotër të miqasijës, edhe, restaurimin që pithu të e paguve, që atë DJ mui, matën ato nuk kasi, ata dhe të paguinë vetë, edhe martua nuk kry. Po, Allah, abim që shumë shtenë me kesh, abim dhe ti e shumë, diqysh, ka folë zëti hëmëres që nga vegjelia ju të pëmdukët. Ka me bërë, tash. Po, ti pëse abim pjev zërë kërë një gjyllën, abim dhe, po, DJ-im, po, kina me morë, ama notën e dorës mësë, ama ditën e dorës mësë, kime pagu ti kanktorin se qëre abim, bre, nga të kalëzaj. Ti e dim bre abe bre se të mitë nuk i ka në kushtet, edhe ajdi Olive sa u shku në Gjermëni në gërbet, abe dhe nuk i ka në kushtet e do të mja pagu muzikën, li aty në mja pagu, po edhe ondrën teme ma bën realitet, një ondrë që e këmë në. Po, mështin e në gjenap, të kalëzit drejtë, përten të më dhejmë të dhe muhe. Allo, i shkër blje pas gojë së dhërja. Qo dhe bo tash, me ta ka është kom kje punë.
tani fisnike ka laj edhe kje pun bo, të në kam zidhe për se cilë, ma se si ka dhra në si vjetë, se s'kan mutu dhe pandemija sene, dhe ta shtu ndorsë më tash një vjetë, i bojnë porët edhe e bojnë ndorsë më martuën, që kaq? I me bojnë tash. Dhe, dorsëmën, këngëtorin a pe pagun? Nuk kam se me pas se kësha zhaliti e dirë. A për anë, qërë veç dy fjollë për t'i kalëzaj. O e pagun këngëtorin, o shëfse nuk e pagun këngëtorin që i thute, e fitën statusin e vejonit. Mënësh edhe statusin e gjenozës, do me thonë. Mamë. E dha, din këna, abim, kënë këna me thirë me kënu, ideëllin temë, zemërën temë. Me tja, ki ma shtu si të zemër, ma zemër se unë atja, i bëllam. Ja, ty t'kam kështë, bre, pa, pi kanë këta orve, e kam ideëll. O, pre t'kallëzaj, o, zot rupi për më drillët. E që kësot se i mush, presh? Ja, ja, a din kënë këna me thirë. Ani? Ma të mirin, ma të bardhen, ma të kuqin, ma o, zot, lapin o ta irin. Ka, ka, lopin, ha? E i butolla? E i trenua? Ba të lën menta? Mu kam mare unë me edhe unë ati 4.000 evra, hej! Pajner, 4.000 po thëmë se bënë aki edhe ma shumë në i trusë. Po nuk këmë, më spahigore të apo dënë. O, si nki, veç i sholla dë, i ljubi Allah e kodotën e lirë. Fisnike, nga shë po thëmë, për DJ kjo dhe të skaldzova, këmë, me të paguj, edhe bile i thëmë ati në, kejtë këmëtorë, këmë të ljubit, mi lëshën të këtë e në në saba. A, 4.000 euro, si të kanë atë të tukë, me të si. Në të paguj. Martinën, qëka e kite? Lo. Lo, po. A rrunë gjithë Martinën të? Ja, rrunët vetaj. Jo, jo, kështu a rrunë me pore. A? Me pore, a rrunë. Ka një herë, Allah, kur po mujtë po, po, shka me botën? Ta shë edhe që si heri kime mujtë, me ru për vlotë amin. Ja, mama. Për vlotë amin edhe për dëshirë jetë sërët amin me po lopin life që kjo gjyla, e me te kupë gjemërin, e kumërin, e me qka komi lepë, sa të që të mshëjnë, o, ko me bo pëza, o, ko mu drijëllë, bre që, po të kalëzëj, edhe me dikë mo shikë së mjeta, përde? Oj, gjyllë, ma të lutëna. Mo për hotër tjetës që këna që mba. A për zgjedhë vrosjen me me të shërdhan, me t'ishti që të mvesh, a për zgjedhë me ta këpu t'guhët, zëllër? A për alopin, zgjedhë? Nuk ki ti që përthoj këta të rritë qësë tjetër? Oj, gjyllë, nga shka për të thëmë. Bëllë e këna shkry, bëllë që i thoj e këmë ru në fotë, atë mloj e këmë sakatu nuk këmë ujmo, atë janë gjirë shpyshin ta mështet. Atë herë e ke ru për vete, tash keme ru special për gjyllën. Qysh mi thonë mëra amin? Te veç me radësi e firë qysh i thu të edin, qysh i ke thonë për tu, atë i thu edhe për të mijat, apo këptajnë? Me randësi veç me kontaktu veç gjishrolla, dhe lumi Allah se në qilë dosë, ma tash kam botur tonë, në lobin se e di, e shrolla e ko dotën e lirë. Qështë? A kështu për adrese këse, e kom më në numërin e ti. Oj, edhe me thirë, a? Une e kom numërin. Po? Pyët lobit. Se për më ratë thash numër s'kam. Jo, që? Si sa të gram ju. Veç e thirë ti, edhe fëllë me të, mu zga bë, me bo me thonë njëri, e kom do të një lirë, mu s'mja zgat, aty jo për që të bo bën tonë, e kom me në mari bërit që kisa kënë. Veç direkt, a për din në tim. Ani, për thirë, hajtë. Që kjo është numëri forë. E thirë? E më rëzat që për lukë. Shumëta. Shumëre të bëjdo, të këshyri, se mës nuk është i lirë. Allë, ja, ja, lasa, unë jem. Per u ishe numër në gjyllës, ha? Lab, ja për një farë borë, një farë damaqini. Mo, lab, për lejshë në me lozë. O, lab, që shirë, ajni mirë. Ajni shnash, ajni këtë rahat. Ha? Baba, në e ki mirë, shë e ka punta, se e kam ka gjojaran. Po, në mari bërë, i në kun. Edhe në spletë, pa. Qa po thëtë, bre? E, ku i e? O, cira, cira, dy gjëmë labi, me një korikë, gjeni i lirë? Abeb, o abeb, kushtinin të rëpë njere. A, apo a, po gëmë, a mund është marë? A mund është të vishë dheri këtu, na? Po, po. Që është të folë me gramatikë, mërë gramatikë. A, po s'tu kak nuk qi, nuk qin ki largë. Po, për 5 dakik minuta parë që këtu. Anë,
të presim. Faleminderit. Po i bëj, bëj të fola gjyri. Qa ka thonë që po vjena? Shtu ka kalar, sa pi shtugit po këthena. Ku po vjen shpetena, po vjen lobja? Po dhe se... O poshni Allah, po vjen shpetena? Shkësë, tha jam. Nuk jam mirë, Habib. Habib. A po vjen shpet lobit e man, shpetënën, a po vjen? Ja, ndy këshima ani, tha vjen ti. Po këtu dhe? A isho Allah mës po dhe se se firë jas lobin, as kërkone tjeta i vlodhë pa martëllë. A er lobi? Ko lobi? Vishë s'ka himrana. Vishë s'ka himrana. Për një me? Po, po. Ngëm t'ka zhej diqka. Ha, a një halon e ishën qitra? Ngëm, që kur t'vjen lobi, mus ga bëve që sholla dëna lohi është i lirë. A më këpëtën, mus jas gati pazori, që pazori aty që shreki zakën. Hesh, veç aji qka të ti pë amin, pë amin, pë amin, nuk ry ke pun. Po, ma shush. Qështë? Po me më stanin, po me re po, ja. Ama, ngëm vesh për t'ka zhej diqka. Qëfëse nuk është i lirë me një kërrek, që ti vite, unë e shtu i dorëcmen. E shtu në vitin tjetër, më skuë vitin tjetër, edhe 2 vjetë. Hajtë përre se 2 vjetë shkujnë sa ura me ranë si lobi me kënu në dorë. Po, me ranë si lobi, se vlave të më smartu. Po, për e modhe, ama hilet, për na shqiptorë të shmi po që ata këntorë të i biri po im dorë, të më fry. Për vlave të më ta. Shë kështë të thonë? Jo 2022-ën, po une, tash mas i hinan që t'vollë, mas për du t'mingu grotë, shka të thujna këni ko para vetit, te 2025-ën, tash ty, vesh me t'apru lobin këto. O, abe, bënjeri, Allah ish përblif me gjenet, jora, abe, t'apru zëti me ljuk dukotit me hongër, aden, që shto, falimderit, piti e shumë. Ha, ha, hapi hapi sytë, ha, ta po keshni? Ty besh t'i fo, ty bjora, abe, me këm përfyll, abe. Sa, vesh mu më ka bovakia, sa s'ju ka bovaki juva? Vëlla një qinë herë që shtu gratë ju kanë sakatu, sa kanë thonë ato e në bo. Po, po, ishe vequne e hongra fërën. Po, po, jo edhe pa izën e grus, sen besën bani. U asë në qinë herë me shku me pëshorës guzani. Mos më shëti mangu pa këshe unë e këtër, po keshë me mu. Sinin likur temë, se këshë i kajtë. 3.000 evra, hej, dhëtë sëtë, mi bo, ashtirë. Lënë me qikash pës filozofa ba tjepër, a? Haj, me detaj. A, penol me qikash? Po, po blekin dërëm. Nga një me shëpi ju thëmë, haj, me detaj qëfar vokë t'ju orës tash. Për pora ne i dojshëm në vetë, burat i dojshëm vodën. Për dorësëm, për nuse, kur me morë, ketë, tash ti, tash e diku shpidonë. Tash pidonë, lebinët të ahiri vodën, po? Kosh, Allahin, që që pëtëm? A, jo, së u shëbëna, gërkloni të nëzirët, hëndrishë, si kur pullën që kishë të mshille, gëje, lobe dhe u kërishë kja punë. A, përbe? Pa s'ka ndohë di shka kjesu, shkovo. Harti, hartuj, me njenja mos luj. Ja, s'po luj, jene. Qështë, ma shumë se shpedit. O, nuk di, që ka me më në nërë. Mjerë, për dorë se më gëtë një, po kështë të ufrejë. Qështë ka më nërë. Mirë, shaj ki punë. Mirë, si e me. E, që aje mirë, gjilë. Mirë. Jena në gëzim, o ljabë, që po jenë të... Gruja. Jesë qërë kë. Po, po qërë. Qërë, që tash t'i këfilët. Po, i ratë fikë se bep ti, jesë. Për mu t'i jube në pëthporës jep, unë gjullak, tash t'ju, që? A orë zjobja, a lojë, ku ku nona ja? Lap a i një mirë, a i një shnash, a i një ki traha. Bobën, jonën e ta vlasnija të mirë, tra të pushire lakë të bërë, bobën e ki burt mirë. Para vëndërës. Gësi, jo që po du me t'livdu, për një me e kam shë që kam jaranë në split, në konë bashkë. Shërën, këna kryu shtrien, e tash shë këna bo atër, me në melozëm. Lapina që shëne, ajni mirë, nusën që shë e kjoza, po e mirë, është nusën që shëne, të fmi që shë janë, bo benone, vlozni, atë mëtrat e krejtë. Se s'kam ku, shumë, mirë, po mordë, për dorë se më goditë, në këtë jem doke për dorë. Unë gjojtë, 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 jo shumë, jo shumë. Ngo be lapë për tamë, halal bet kuftë, halal kuftë që pi unë njerëzve. Bravo, ljumi ti, se po t'kallëzëj, këqyre, ka plët që kanë mundësi, këto ekonomika o fjolla, a më zemër s'kanë. Kjo puno me zemër. E vërtim. Ljumi ti për veti, halal t'kyoft, qëre fisnike se s'kallëzëva. Kure thira në telefon, tha një stëg jem. Po, që është duke? Që që e rosti, halal t'kyoft, i kështë e bo porët, kej, mendime në njerëzve të mirë që dojnë me dhonë. Po, krejt bashkërinë. Tha po visa hura, qëre.
Merë nejtë i më fjollë, ty me thash këmë vënu, po që erë, halat kruhla, falim njërë shumë. O, jasha ferizoj, jasha! Valoj, në la, valoj, shpërblev, se për një me shumë ju një më njerë, zadin që shkoju në kur të shë, seriosisht edhe që pëshëruën, aloj, që qërë që ta qënë zëtë i munin pështë, veç adin të qysh, kur kënëm bretin, o, zëtë kejtë, kejtë krajnës të në që më përpijet, o, kejtë Allah, po mëna kemë knosh me mi zëmbib, po mëna i të kësi në valë. Edhe me mu kemë knosh, jo veç me këtarë. Jo, në valë i knoj atë, s'kam pun tjetër, dhe veç ka me knosh. Po kjo, më pas knosh me mu më nërgjë shikistanit, po së me botash, shtu. Në kanë ko, pa anë që po kjesh, a unë flokë o të mdojtë. I del këti që shtu pa shkymët, vetë me ti jo do me thonë, edhe kollët edhe më shkymët. Uj, fisnike, ma shkujbe se për në shastris njerën. Jo, jo. Po dollim tim, ba të vim. Po, si të një me përqetat këmë thio. Po, dhe se, Ola, o, o, habi bre, qka po gutë, është pjep zërë njështë i njërin tim, kësëm të kam e bujtë na. Kësh me bujtë? Jo, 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 shme me bujtë. He? Kam punë të mjetë, tari kam të shpija me zhutë, ta ma puna, do kam t'i gru një familë. Loj, këpë që ke gjyla gjonë nuk të lëshën, ti ka ke konë edhe, atje një stëg, je orë të të me shku edhe më fërëzaj, dvjen shumë, bujson të të na. O, ha, bebe shtina në mes. Që në gujnë më dalit? O, në më reflejve që në me të? Më në më dhësë me shtik, jo, si vje zhëtë, kënë notën të mund... Me vladitë, me vladitë. Ola, për që e Këtë pikëzimit e ka, këtë e ka për dashni, daj ti e kështu, po të me karjerës të në më shpa. Daj ti e direkt, valojit! Oj, lëpo, lëpo, muuuh, shumë i, që morë? Habib. O labë. I gjabib. Mësë më dhe fëndë. Qërë, ora se ka me veti, se lashë kjerë, se të vëzite se moj. Anë. Që të kalëzajone, ora ti të gjithë. Pu, labë, që labë, tash të kalëzajone të gjithë. Hajde, hajri koftë. O... Olabë... Fëll me gramatikë. Apo, a? Olabë, a? Ndi gjo? Labi, labi. E? Labi në të pahiri. Labi në të me kosti. A, u të shërba. Ani, labi. Uha, shka më trash guhave. Nga labë, se më qitë në udhe. Një korek e ashtë. Me një korek një. Të restoran babina dë. A je lirë me ardhë me kënu të. Më si hebëzër, abib, më si hebëzër, se është ashtë rizë njërin, ljopër. A ditë në mbromje? Në mbromje, pu. No, mbromje, ose në të një dhonëri me nusën, a dhe ditë në bajat. Njëse ta që shë kam bo kështë pipezve. E, më se zhalit aty, në me lozëm, ti kalëzove që a i lirë. I lirë isha, bas abibi. A ke këshyrë do... Po, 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 i lirë. I lirë, dëmë. E me i dhondëra i lirë që do... Ja, ma vjet i presht taj, tre alta po dole. Jo, nuk thash për të vloj. Ja, po, po, i lirë. E, do me thonë ti, me një korek, vjen të restoran babina të, o dorës mja dhe... Po ka qef kjo, asi, gruja jem, me orë me knu. Me dhe mirë shumë, me qef. So... E mërë Allah, pa një vinerës, pitejës që ma të lëtësëve, këtë dëshirë të kamoqme. Oj, gjevri, oj, këmri, i sholla mërë Allah, i më praktë kini me morë, kërte shini që gjile seksin të kësi para lobi që atë të drijo. Oj, fisnike, mësje bezer se... Zëti hajre, bovë si me mi dreshti, të pje me më qenu. Para gjevrijës, do me morë i frakti. Kas shumë pas ka simpati për muë... Ku jem konën e kurin i martuju, se si më konë ndoshtë në tjurë? O, më kanë jetë me zërë, Olab. O, pa shaloj se kur se kësha morë. Veq a i boba e mu i bërë si qka për të pejki, as një qka thëjshin, tani që shtu martes të atashëri, Olab. Po të bona i sinqirë, Olab, po t'kallë dhejt drejt, nuk këm ndoshtë unë me të thirë. Se thëjshë, po ma merë notën në dorsë, mësme qysh, ju ti, po kjo, po të në gjitë për mas, që ata s'këm godu me ti. Ja, ja, si. Një që e njëzët me të dhejt e kam. Mire pas kësë stabil. Po, po. Më së bëmë më ratë për të më dhe. Ola, më të bëjë gore në më një kojshë, se apëshe që në siklet jam. Po, po vetë për gjako burë. Po jo, nuk e veta, nuk të veta se e ki nalë, se e ki poshtë, po thash... Si be... Ote, ote, hejtë. Pazore më s'pëtë më thonë. A dhe ta qmimin. Shabin, kënë zo e ki. On e qmimin se e kam, s'me tham hiq, po... Pak ju bëj lirën ju bëj, se t'njo pak si shok i bobës atë që i thohë e më herë dhe moj me namnin të më pak. Po e këm pas rrej, po t'ka zi pas ti fjallë babajet me njonin aty me një kësi, kra. Po? Po e qëllova aty nga të citi për t'akojt nonën ku t'laqë, në krysën kuzhinë. A bobës akrojtë? Ja, ja, tina, e ti pa të më hypë për mi, po t'ka zi drejtë, ta pa të më bollë, lëmë. Pasa mi pisa ty në kam e dashnija në to. Mirë, ta kryna me shpejt pazarë se po hesë.
Unë një valoj pak ty, pak e di farë, ka gjë një farë lafatore, një farë dalë vërgjie ma dhe. A, kanë gujnë rabe. Mo, lap. Pa, pa, kom një pak a shumë, po. Lap, mëse thuj atë pjallë. Mo, lap, mëse më një që më në konak ta, mëse më gjithiftire. Burë, maj mirë. Njëri fjallës, në këtë nahi nuk ka një së që ne gjonë asë një, po, ani, s'ka gollë, thuj, s'ka dush. Po, une për tëmë kalëzëm qësa e ki qmimin, une boci, tja, porët, valjo pa u krytë dorsët mja. Po ta baj 3 mjerë, po sëmë. Oki, për hajrë, hajrë pas. Hajrë pas, për hajrë. Për ty e, se... Ja, ja, mama, mama, lab, ma. Shka? Shumë, shumë nalti. Që shmara nalti, po sëmë? Nalti, nalti, dre pak. Po, kjo është e vërtet, kjo në moja të karjerës është. Kjo e për t'kallëzaj drejt, kjo t'alginin me po me t'aknu hetë t'a bën kërdeq. Pa shumë familjen për, a te, a pëtin, që shina morë vesh. Qka është, ku është nalti, ku është nalti? Kjo për është të njeri, për te e le ullë. Më thëm lobi nalti, to edhe qështë nalti që ka hypi, i shemëri mu nga të është nalti. Të edhe? Ula, ma përsh, të ula, ma përsh. Valaj, ma përsh, s'moj, po të të edhe koporin, se po heqin nëse pe krym datën. Ja, ja, se s'mo, mosim, bo në këtë bira bira. Thuj pë, se e qëra, pëtën, më s'kam shakën. Thuj pë, Qërë është farë duhet doshë në kam, që shumë bënë masajë, pëse? Kuj për, për. Lab, hajli kuftë, të lab për hajli kuftë, shka kuftë. Kaporën, për sëri. Kaporën dhe shumë marë. Për fatë kaporën mja jepë. Kaporën? Një një mjarë kaporën dhe shumë. Ja, më se kojnë unë. Se? Që shfasë për mjë asë, për mbi sëna. Jo, besoj, për sëmi, për s'kira punu, që një 500 ditë, adhe për lavim parë, për sëri. Lab, qërë lab shumë për të thëmë. Nuk e të full me të li fa njëri prësë. Si është, do me thëmë. Po, unë jë mburë, jë mbisnik, unë kur të fulli fjollin, ma u krymë abeti, shka të apshtu selpi. Kopari është halal, për sëpi. Po e, di që halal. Dhe në pazar me dollë në bledë, nej, farë, mollë është, për... Ama në rastin konkret, në rastin të në, nuk ka nevoj, e këtu të unë të një babën, ti veç kalëzoj babës, ku e të kënaj e din. Po, po. He, që edhe gruja të kalëzën që qëfar burrim? Merja kaporën se dalare që është i kaporën. A përse? Kaporën më të vivë. Ves kaporën du të melonë, nëse dhe me gëdi dorsme. Lavë, shka të kake ti. Duk është njëri qitë, duk është burë, duk është njëri fjollë, sa mojë. Pazori Allah, bëtë. Lavë, a di qëfar bje se këmune. Me bu me dojë që tashëme. 100 vena marë pare edhe ato kalat mjerë, 100 mjerë i marë ketë mi opin, se din që jam këthej, si për 3 mjerëve. A ti shka hanë për mu 3 mjerë? 3 e 20 cent të lapë. Po mjetë dhe jepi, bro. Dike tjek 3 e të ro. Po ti opi, halo pa janis me knu, halo pa bo drëm, unë e pare që që. Unë të në rrubat, a bo në smimin e lirë burë, me ma këporen të hecë, edhe unë kam familje, kam obligime, kam jetë. Ka unë, s'ka ma? Po po ki po ti të bojtë se fo. O la, po t'ka të dhe drejtë. Se do. Në pashkon të e martu gjohë. Këtë kosë për zërë, nja, me ka vlonë në vetë në Zvicër. Je, bytë të e rrua, nja, bytë të pare të i barë. Shui për ty? Me pas pas punën, dorsën për e vlatë temin, në ryshe kësha full. Po nuk e kam për e vlatë. E kam për një vlatë kësoj. Po përdi, po në bolla ne këne të dhonë, të mënu, tash smoj edhe tash për miqasi të ua, të pëmënojnë për mes me dhonë pare. U t'ja, po në nuk, po të thonë falë, hajde asë verisi. U t'ja, po la, po qëtë që më kanë qilu edhe nga? Po. Ti kësha dhonë, jo një mi, këtë ti kësha dhonë sëtë. U t'kallë gjuha, pak ma herët me para se me ortegu dita restoran babinin, u deshtë, aj mi lipi ka porë si ti, unë jadhash krejt. Thash, ha, merri, veç më stutë që dhe me... Aljab, a ti qka, lese për një meti, jep, se kë ka posë qevë, vlohë te, mi a bo surprise muzikën ty, a pëden me ta bo surprise, e tani qështë se ju kam poshëm, se dhe restaurimi ka me pakur. Masi për dhe gruja ju dhe pelojëm. A pe bojna qështu, vlogja? Bije mirë pe bojna, po me... Pari mirë shumë që i përbisen. Si të kryu dorsë, no? A? Porë si të kryu dorsë. Si të vish aty, ti. Si të zhdrëpsh pikirë. Alo pa e qitë instrumentat mirë, unë të japë një, dy, tre mirë, a tho. Bënë vakija dhe bakshisht japë, nga mu, më sësë. Mirë, më sësë, farë njërës. A mu i me t'lu dhe diqka, a din ndorës, në ditën e dorës, në skur të marrë dhe taj vlavë jem. A mu nështë i me orë pak ma herët, veç t'i bojnë atë dhe fotografi të kupi gjevrin kumrin e këtë shëqit e mija. Po vina dhe s'ka po vlepës. Po ta unë shazem, rëno, a ma note mo dhe sëtë. Mo më nështë i ku po gru, ko... Që le bregë, jep, që mba nervat, e. U, lab, më s'ja shqipër të modhë, se pak në sposoban, nuk jo, po. Të, valla, që është të bukuru, është e kritë më thirën, që të mësë në Instagram shumë jem të dhejzë. Kë vetë fundi. Mirë, ba shabi po hecë, o nëse kam punë, ja hecë, o në. Si shpiton? Po, a hile që i punë. O kry, hajde mirë shumë, se në bëni babës. Falem dhe shumë, falem. Hajde me të mirë. Falem dhe shumë. Të mduken.
Duket. U kjo dhja. Që është qilësht? Dhjera e nuk më shilët kur, as për mikin, as për anë mikin. Zëtë jajrë e bërë. Shakimej. Nuk di. Me bërë që shtu për mu, veç 5% më nërëshë shakon. Nuk di. Haj, një herë, thuj, me ndjenja mos luj, thuaj, a bef të lënë gjyna, pa allohen, shumë, happy birthday, thank you, krejt, ku më shumë, zëti sholat, a bjen zëti me ljumë të kote. A bep, kom të spidi që i kom të një. Tu ka këna po qitë. Shëket e pësh, duk pe di që i kom të minja, a bep. Se të thejsh anë, se shbësh po, gërë shpesh, ti e bëjsh. Oh, zde shabrëqish me rejtë, ma shumë. Qo kësher kësh është? O, pret! Qo del kësher kësh anë? Oh, Allah, ndërë të une. Oh! Në që kemo anaj kujnaj, fistan pa hiri, të menu që është ju, të tash vjen të lip. Kësher mos i keme jeti, naj kujnaj, bërqë. A bib lobi. Kush? Lobi. A bab. Qo bomre? Gëm. Të pëj një këmëllohat. Mësja shirë dirën, kërset, shkonë shpit vete, e se ti sira këtu. Kur? Këna mja së mja shirë dirën dhe lënë gjyna lobin për joshta. Kur? Nja qërsh ti mirë vesh me ta, unë s'kam punë. Sja unë këtu, jëm zhdu, jëm avullu. Mirë Roma. Mirë Roma. Hajde mirë. Si laba e mira mujte. Hajde. Ai burri këtu. Habibja po këtu. Po vetëm shef mas ka uçi çatje, si diti që po vjen ti zoti ajre bov diçka e gjat. Ku morë në dal se ka çdo dallavezhia, un kam i bërë si mikallon borë. A po më a? Ja si mikallon borë të mfikë. Pas çfarë po? Un kam zgjuar është dallavezhi, pres se çfarë ti rënë. Habib! A mu në qdo ajo, po? O ljëllere është të shpithone! Ha, të pras! Ha, së vërë në shpith! Po! Valla! Qysh po më shefë është tonë këj burë? Ja, jem të ndru një gjëpës në kapilësit të ujtë të? Gjëpë nërkoqëja? Po, qëtu e kina të rjevë, na? Qëu se pëtë thirë ljobi, se kishë një farë muhabeti. Hajde, Habib! Hajde! Hajde, darling! Ka dole, ullë! Ga, marabo! Hajde, marabo, Mirë, po ti që shhupe burë. A u ljo dhe ishtë ndohë, që shhupe. Që shhupe. Që shhupe. Ko që shënë, dhe në kodër që pa. Po, e ke kodë, mamoj. Mashallah. Që shpë t'je morë dhe mon vetë, porët me të borë shburë, asë e qëllë telefonët, asë kur gjohat ditë, këtë të më tranu për më këtë ditë për darësën. O, bas, pëse për më gjetë kështu? Që shpë për më gjetë, porët e burë. Që shpë bas për më thu, burit plak ke ikë? 75 vjetë. Mashallah, mirë e kosi ke ikë. Ula, Hobas. Ula bua, di gjëm ula bua. Qëta është të fëllë me gramatik, dhije që bëtë mirë? Lap me paragjyku zbënë, edhe ti e djatë punë, paragjykimi o shumë i keqë. Nga më njëherë të qesu në rrenin tamë të një të fëllë, lap nuk kom mikë. A është e vërtit që më shku, në shpi, po s'po të qare, ti për di gratë të sudin. Si hinë rrani ka të ti të e knu, të e kolla ty, i harronë thmijin kënina, ishin pas njërës, mëni pas subi, këshin pas tia, ta rrehu me zveti, da ishin pas zhyti, ishin pas... Okej, ti kom loj, kom në rrug. Rrini edhe pak, thisha se du t'mjallon lobit, por rrini edhe pak, i ta hiqë, ujtë, i ko ishin mami, i dë bajaj, i ko pa ishtina në gjypë, e drejt i quva i shkepa në përshpia, te i rrëdhave që ti këshe pas shku, se unë në fjese. Këtë punë e ke pas që atë ditë, ta shumë barën që sa mujës, si e të më lajmru. O, dhe, më falë visë një minutë, pëse për rrën ljobin që kena t'mina, nuk kena t'mi, halo. Që gujë, nuk thash për tënë, që si bijave kështë i sene. O, dhe, sa ta si kanonat e vetave që te? Qështu la. Në po puna që s'ku ndash të të rëzvarë pa i morë porë. Ja ti apo ne. Hajde, hajde, bacaj. Ku jemër zëtë një zemë do t'lip, do ka kënena. Se? Shka marë puna jote kështu. Hajde, së të t'mirën veshën e ti. Po, bacaj, erda. A i të mjohë kushem? Po. A i të ditë kushem? Po, prenori restoran Babinës. Parët, pjen. E, dhe që kënej, që kënej, vla, më e se derë, se kënja është një farë të dirin dhije. Gjellam që kënej, do të thonë, parët, ej. Që datë parët? Unë ka unë të, o da i. O, këta, ka unë të pëmësilë, që shtë simë, mos e jam kesh për tensionit njërën, në në vjetë pikë. Po, mujën të më marë me të shokë, jam si kjo ardhë, e kam bo tonat të organizim. Edhe tona sena ti kam bo qysh ti ki dash, jo për i du 15 karrika këto, shëndetje, këntarin, respekt për juve, kërkojnë falja, apo kjo është një farë dilingji, e zdin është ka zonë taksirate aty. Hej, të lavezhje ma dilingji, jo, dilingji o fjallë aronë. Ok, jam bjerë pare, në është me thonë fjallë trona, zerë i pare, e lonë është të punë teme, ok? Anë tre mira i mjetë, a që
Ti që të paskarë punë e jota, që s'pak të ki punë në strana? Po t'i abatë, si për hisa. A kam metë në 5 euro? Po. Paret e mi e du? Ma se shumë. Zeri paret? Zeri paret, po. Ashtë t'ja po batë shkoni? Po t'ashtë. A që? Përret një? Jo, ati, desë, mos më dërka dira, atë këmë. O, ja, bëndë të shka u lapë. Respekt t'i e gëndari mirë. Atë notë këna kalu bukurë, atë këmë respektu t'ja. Po, po, fajmë një sh Jo, dhe mu më kam e të bërgjë. Kështë kanë kalzu këtë këshitë të tina. Repac, nga më se të më ranu me fjallën konak të tanë, të shumë konë, shtërkonë, të shka kalzu. Po, ola, a ti shumë punë, ola? Këta, këta. Ha, bra? Unë në konak të tanë, po? Po. Po që i restoran të jam, i kujna ku ka, jutja jemi? A, jështë jutë, për nga të shumë safirë. A, dhe e tim këta në mund konak të tanë, shumë. Jo, e respektojmë a këndarit, na respektojmë është të kështu, pa tjetër, zë këndarit. Jo, pe duket menyje, jo, po duket pija, ta, këta... Nga, atë fulli drejtë. E tashtë, qështë ti kam pru unë e sanë ty në për tavolina? Qërë e drejtë, që më të thamë? Isë e sporë, që ke jamë... Po, po, si të pojës kemi marë, qërë... Po, pa sashtë, ta është fillë. Nga ke pritë mire këtë, po, me të kalëzë drejtë, ko zhinë në Allergjish sa dush. Pse aty ka zonë taksirotja? Po, mu më ka me të bësh, po lesa e krymë këtë fundë. Qa unë t'ja parë të kishë? Ja, shokanizoje! Shokë. Unë me në në shokë, se unë t'ja parë të kishë. Ola, se zë me pas punë me ty, unë me kam... Jo, jo, lesa e koni mosh. Lede e koni mosh. Gjore, lap, shakë të cioni për këti. Pa, ti gjoll, nëllë me shpa. Nëllë. Pare ti duho shokë, të pare. 3.000 euro, ka para 3 ove, ka orë mi ka lypë, tha jam nëzërë për një zi shkatë një cëmu. Unë e se shpyrët, mirë jadash. Ta është kjo ka orë dhe petë po lypë, unë së në më tiranë fillë. O, të prajë o burë, më si besa. Mos e në ma fellë, se unë jam nëzërë më ta. Ha. Po ja japë unë e parët, 3.000 euro zëtë njësë. Po ma për lakë sarëse. Ale unë e te kryjë masanej. Po jo, ma asënë, e, ato të rajtë, e ty, ato ma shumë kesh. Sko lidhe burë, që në në Më së më tërë në telefon më përma... U kry kjo punë, kry kjo punë. A i mërë e po është të njerën. A i test ashtë më së më shurë dhe këto. Hetë, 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 Kam ju hi kretë restoran të vrenë, e kretë kam tartë kam i thirë sot ti, dhe në që kam shukë. Po, të një. Kam i thonë rrujë, më shkallit e biba se ma dalaverzi. Kosh? Sta banona mo, okej. Kosh, unë? E, që shë janë pëtjeli, unë. Hajtë ditë shumë i sotit, unë. A i mërë porët, mos mund, a i mund tash më ndirë të jamë. Në mëvë zote shukë. Hetë, ku, falim lirë, hajtë, ditë në një, pëshë lirë. Këdhe, edhe lëpës edhe kanë në gjia. Po, më rëllap, falë një jeli kokë, unë. O lap, bre, unë gjo lap. Ta është mi ki 6.000 euro bërgjë, po. O lap, falim njërë shumë, pa. Jo, jo, 6.000 euro bërgjë mi ki tash. Kur, be, lap s'të harrej. Se 3.000 allash të ti dhe 3.000, 6.000 euro bërgjë mi ki. Po, e di matematikën, 3 dhe 3 bojnë gjo. Qa është? Kur, be, s'të harrej. Ba, dhe kishë zemë dhe një. Halat, këqyre. Këtë punë vishë vlavi vlavi t'ja bënë. Ti mu së më ki kur gjove shqiptarë qina me zveti edhe jojtë e bërgjë për mu, kur s'të harrej. Kur mi jep? Ha? Kur mi jep? Kur, ti qenë zëtë, ju për t'ja. Jep kur. Ja shaferizoj, dhe me thonë kur. Jep, t'ja pëse që mësu mi mjetë kujna bërgjë, po... Më ka në orë punë, si mu shë hajme dhe qukë shumë shumë shumë. Ha! Ajni kësaj të ajsh, mi jep! Shko, a? Po shokra? Me pastirë s'kishorë! Lëtë për qilë! Po, ja bibit, sponsori, ja bibit për zvitë! Sponsor, a? No, e koha ma sponsori, thuj në në. Që s'ka të dhujo me që po vjena në e sëna? Shko, po më po të së më dënë kërë e heshë a shfarë, që atë rejshë të... Shme zënë, shuë, që shë e flokë, kam djetë, po nuk ipë, në nuk e qesë dhe pëni. Shë, kanë përshë, o, respekte zëtë një, a je burifort, si je, a je fardjoli, a je mirë. Për kuj kjo ardhë? Unë e pizë i së rejera, shtë ashtë. Për kuj kjo ardhë? Për kuj kjo ardhë? Për kuj kjo ardhë? Pasa Martin? Gjull, që shë e botësie? Vigec? Vigec, na. Vigec, Manikja, Vigec, Mija. Na, na. Vigec, Rrugës, Pilëti, Stardezat, Krejt, Vigec. Aaaa, va, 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 va. Ja, kjo Martini, vlave jam, për në Zhvicër, Gërnaq është. Si. Djas përës. Jam sone me këta olja, më s'kite. Kështë të i thamon e pitë bashnijës. Me të vim? Kjo olja bina të hiri. Po, shë e këta një, iha. Kosovë, Shqipni, Preshev, Medvegjë, Bojanovcë, Malëzi. Ku ka troje shqiptare? Qashtu, ola. Në krytina du të më bëti. Po, ty. Zemën ma barë se biluri, këngëtar,
Dhejt e zoti, halal i kush. Ja, këmë tori mirë, po t'kallë gjithë drejt. Edhe o borë i mirë, po ka orë me nejtë të na. A po, a? Po, se me bo pëtina jim konë më t'i ushtarë. A, e me nejtë të rëmë po. Po rënë të, zotë një Martini, po rënë kë Basabib, ko që t'alla vërgjirë, se dhja e njeti. Ko që t'alla vërgjirë, më ka metë bërgjë, përdojshë. Bosh për dorë shumë kam jetë. Unë për shkëtë jam që s'ka një kofë për të marë. Jo, ka dalë herë, ka dalë shtëp i herë. O, lam, mos i habit në esën. Vallohi, burri, da. Ngam, unë kam respekt për ty shumë. Në kretë Kosova, a kjerë... Hadi këtu, Bib, hadi këtu. Baca, Bib. Hadi, hadi shtu, hadi, ej. Hadi shtu. Për thirën, habi, baj dollu këtu. Qërë, se na jetojmë në Zicër. Po. Po na lutëm. E deli për Shqedrani shtu. O, mësë një posë juve, për në merë lumi më rrë. Pasha, Shqedstruj, o Djek, Basabib, me gjithë grunë ta. Në ta refsha një fjojnë. O Djek, shti jora besa, o ti mërëzot, ta ta hike. Sa të Djek me grunë të vetë, sa për përshvide me mu. Shqyomi me kongë tonë, tonë, bim gjohë me kongë tonë. Pasha, Shqedstruj, o Djek, Basabib, më ta. Se, qëre, ne jetojmë lërgë, ne për një me jetojmë gërbet, për ne menojmë për Shqitven. E ti je për Shqitven. Po. Ti je, po shëshirë Zotit, se kini mu, mos kujtojse nuk i për cilin, i krejt ata gjinën e smutë që i shërë një shëru. Gjëna, gjënoj Zotit, sa parja ka hinë Kosovë, sa bugjeti vjedhën të li farhoni. S'po tham krejt, se ka dhe politikanë të mirë, ka dhe të neshëm. Po janë bo do hojna, do fleqona, se i vjedhin, e i morën zerën pare tja shtetit, e do të mushu atër të kantor, me obligime tua, e me familje tonë, mushu me mjërën pare. Pa që për ndërprepe, jetën e kina dhonë, kina punu, kina liftu për qitë venë. Kush ka liftu? Tu në të, na, dikush pa pak, dikush pa shumë e sëtë. Ka luftu që ka? Në venë, në venë që qeveria jënë, mi morë, mi kry, këtë roste, tash po duhet qifti lobe, qifti jemë, se edhe unë se përmeni. Se edhe unë e bëj mirë, po duhet mi kry të sene, më zvetë, kjo për me kojtë, po të kalëzë drejshë. Ka luftu bre, që ke Habibi mbudë, po t'kallë dhejde për t'lozha që lunge ka qupër. Gjët, si t'heke nuj si kur me kom peshka qenë. Veq bëjke njerë, luja isë, bëlletini, luja dhe shrep, dët, drejte, mërqenë. Tri kura në Turki këm qipë. Në budva, për Kosovë. Se krejti kina për cilë. E di e dhe se i të bo thire me bo spitalin aty për leukimie, me bo për ata. Pa. Se dhëtë mi pas, po ata dhëtë mi bo shteti, dhëtë mi bo po shteti, dhëtë mi bo qeveria jonë, e ty pirollat koftë. Halal, zote, ta boft, gjinë në nëndës, katëm katë, i shola, kur, zote, po livritë ven, kur, zote, nuk topë, i shola ta dinë edhe popli. Fandirë shumë, halal, popli bof... ma dinë, zote, ma dinë. Gërbe qartë i ki mas vetë, moj e mërshka po thamë. Falemderë shumë. E mi se nga ke arti, po në këtë tim me arkështu, më ngushtu, unë e juve, do më thonë, ka tosh me orë me jufru pare, jo me orë me lipë ato borgjën që më ka më mizja bibë. Ispe kuptoj, farë borgjën se nësë këna posë dosëm, ja punë në... Ja, asë të thira. Po nësë këna posë dosëm, që së... Ja, dorësëm e vlavit gruës. Që kryti herë? Po, që? Po, po. Në dorësëm të mollë kam bo. O, ama shumë. E kam artë mikë. Po, se martën 500 veta, i në konë mrena, i në mytin, sabatu këty. Pak mosha, pak jaranë si i babës, ka që do lëvërgji. Së mi ka dhëmë parë. I uranë o të marë, ka onë të mi thonë që të fjallë, zotë. A ki një dërzanë marë në përkanë, për mi këtonit? Jë, që të kalëzë jë në balca martë? He, bërse, nuk jam gjore, më falë, Allah, hile më balalë. Po, s'ka përbërë. Ja, vesh një minut, a din vloja më arsime? Ka i hudumi, që e ka. Po, që ati hudumi, këja ka bo surprise, si mik i mirë dhe fleksibel që është, i ka thonë për me e ki restaurimin edhe lobin muzikë. Ja ka pagu kë, ama kë i ka fot ka paguj, ama për ca marrë dhe rastis, ja kish pagu, godi e ka myta i restaurimit, kema erët, lopi ja ka e porët, e restaurimit, 3.000 euro, tash edhe këtis ja ka pagu, nuk ka rejt. 6.000 euro mi ka bërq. Së? 6.000 euro ka jupë. Nga? Ftyrën ma ka morë, ma zi para lopit, as ftyrës për ka me qukri të dalë. Kurësh, për t'kallë dhe drejtë, kurësh që harëj, bire, nga me lapësha për të thamë, shlirëv zoti, kur je mas mushti. Se më ka shkjeru mua më ka bo njerë për të ka të drejtë, kjo që s'kje shaun. O të t'li pare, to gjësë. O burë që s'kje pare. O në marrova të të morë falenderime se pare të hokin ta më burë, se s'pi lipi dhe të pare tjera. A ki kënu të natën e botë? Po bre vden 4 burë. A i në marrë vesh për pazorë? Po bre burë dhe atë. Shka më botash? O, mu tek, je fisnike, hajt një apë. Mu më së përzi. Gjull, ti je ma kutër ja, se kjo. Ti je ma kutër. Qysh më, po kjo më të ka shita, a kujtëse nuk e të më fallab. A kujtëse nuk e di ju në? Po tash,
Që është pavlovit grus me e pagu? Oj, Martin, ma së plosë. E me shpak, bro. Me shpak, ti kanë zhej. Si e ju tja, si e jamja. Edhe ju tja, ty për gof, ma nëmë. Të kanë zhej drejt. Po që që në Zhvicër. Vile kë ka bo se vod me vlo të emin se si kanë kunë. Qëre, Martin, shko. Shkën grus të one ja pagun, mi bo se li kanë përpora për mas. Qëre, Martin, shko. Shkën morën, pishni, e ke po grun 20 vjeqore. Nuk e ku, me si li këna. Me shpak, e ti ta shumë të u djetë të nësuj. Pas një probleme të moja. Po, kena probleme me e gjinë, në kanë hikë, në përtrup. Kanë herë në sakaturin, po që me bote, nga, që po të thënë. Në aktivizuhet. Po, Martin. Fëllë më ardresh. Nuk o që e këmë bo për menet mollë, asë për luks. A di me kaldu që jam në e farë pasaniki. Jo për viti, e këmë bo ma shumë për ty. Po të kaldu dhe. Pse këmë mu? Po për ty, Martin, që thisha vlavi i Martinit. Vlavi në Zhvicër. Une, tu pas të natë mirat, thisha po të koriti ty, për që ta ja këmë bo surpriz me restoran, me muzik, me lab, me kejt, vish për ty, mës më ta marrë shtyllë, mës më thonë halki, qëra habi bajraktori, spat mundësi mikit vetë. Me nëru mikin. Po 35 vjetë i shkritë, hu du me shqyqy që marrë tush tash. E, qësh ka me të puna? Tash ka me të puna, epja më këtim. Qësh? Epja 6.000 euro edhe jesëm shuk me këto apet, si më ka thonë si të milosh apetu në vi. Kur të marrë të ishë nejkë një. Udala Virgji malë, te mi ki bërgja burë, jo kë. Jo këy, marrë paguaj bilet. Po ti ja paguaj bilet, paguaj borxhet na për dugoj juve këtu, na për shitore, paguaj ndeti me shku se hajt mi xhabim ka nevojë aboja ne këne. O lap, nga o lap se nuk jam bash çaq pros. Çore lap sa po tan mo bas çore. No, në në tukë. Nuk kom faj unë tash ti pse këto zoti e ka sprovu me pasonimu me fukara lakë. Tash ka mujtë zoti me në nëru venët. Unë më konë vendi kënë vendëm. Tash amës minimuna, po kësi më s'lonë bësh për vlo, për kohë. Jo, Allah, që shpeshë, ti me zilë këngën tonë, po mdo këtë atë mikin tonë menu se po të ishme qullë në Turkim, po shim. Mujtë mjallë. Ja, zëtë i gjë. Në mërë me lodhë njerën kështë jo. O, lapë më së rritë stozën ja shoferizojë. Më s'kallë zë për qitë pjesë. Se ja këna bëhon Maldive. Bëllë tashti. E pja Martin. Sa fati kanë bërgjë? O jo, ti s'mi ki bërgjë burë, ajmi po bërgjë 6.000 euro, po s... 6.000? Po, nga ka lobi njëve. Që ishtë dola vërgjike njëve, dhe? Ti shka ke bërgjë, deshëm me prej burin për mu më ndarë. Jo, se kjo se di matematikën i pështilët. Që po se për ki 6.000 euro? Po, aloj burë. Halal ti boft zoti. Falmle që po thu, ti po që që tonë, po ti këthej 3.000 shnër shkoshme. Se je lodh, ljeja, ty, unë me mujtë sa ju kësha dojë u e dheve, s'po më reteshe ti. Nari burë, se i një lodhë të punu atje, mi ban halal që to, e ato të restorane që këmë lodhë shnër shkoshme, shkoshme vatë. Që që shrankë shë pokoj, bo që shtë shkoshme. Nërë më dhe pa fyrë shkaj bo në vlave vend që me orë më gëzukin këtë vend. Pa, e gëzushme. Si në t'ilon vend, jo me morë. Nuk me një vetin gëzushme që ka lo bësh për vlo. A, po ullmi, a, po ullmi. S'pas ke rahmet më rëburri. Kush më reuna? Jo në heca, pa ti, Martin. Sa du, ja, heca në s'fëtu me po më këto, e ty, zotit me kuft, edhe për këtë vlakmi që ki këto, që janë korrekte burra. Pres ndorë kur beqarë verës. Kismet zotit mi disferizojit, na ki mi disreshit. Zotit një moftit. A të e se kësë din ku a veni. Ja, ja, ti mo me ty kur... Të përqim, jo lëpë. Hic më sëmë përqim. Ja, po, po, se me, ra një do. Hajtë, dala vërgjika dhe ti, hajtë. Da ma qenë, lëpë, hajtë mirë shumë. Hajtë për të mirë, shumë ishe burri mirë. Po, po. Yre nga ka morë, habibe. Qu be vlo, qu në komë vish pak, qu. Atë për qofi njëherë. Antona, po, a ka shku? Kshkej. Po, zotë i ftyrën ta marroft. Po, zotë i ftyrën ta marroft. Me shkështi me kelbasë, qështu? Me arë pi zicre. Të punu ma të ditë i da pare të smive me arë me t'i pagu bërgjët tua këtua. Të si më s'lojsh bërgjës për mu për ka? Marë shëran, dhe që vëti në prej ashtë, marë shëran. O, Martin, mos e qështu nuk banë, se vlo, më kime së më hinë hak. Marë të pshusha me vlasni lakë, të pshusha me shaki. Njerë se në gërbeqarët e të ku, fojnë më skufsha. Ha, a përdo me t'kallëzu. Po, që shanirin që ma bënd ti muaj. A, va, po atë mërë gjënë se në kryshë ka boni. A të rëmi që shpresoj që ju ka pëlqy epizoda që e kena zhvillu sëd me këtë tem, me që kanë fillu dasmat mu hopë edhe keni tem që ju kena, ja kena përkushtu dasmav, i shala ju ka pëlqy punën që e kena ba, unë e falenderojnë nga zemra përveç stafit Hasanit dhe Flutrës që janë konë tu e falenderojnë shumë Labin që jo konë pjesë e jona, edhe Doda një aktori mrekullueshëm edhe Antoni ka pas një rol që nuk u vrejtë fort se e morë vëmendjen Doda, po ta shka kena me ba. Shka kena, pse i nam ledhë, si tashti, i nam ledhë me promovu një material, një kongë që Anton Kalaj edhe Dod Kalaj e kanë punu këto dit
për pandemin, për vujtje që ka hek popli në këtë globin këto ditë. Për më folë, majzënësisht, për qëtë pjesë që të sharsuja, se i na të folë për këtë pjesë, nështë se i na panë dhona pjesë e këti projekte, e këna dhona dhona në kontribut vogël, për më folë ma shumë, ma detalisht, ma mi spjegu këtë situatën që është ka ndodhë, pse ka ndodhë materiali, është Antoni Sadosh, këto Anton Kalaja dhe është Dod Kalaj. Dje mirë se kini ardhë, faleminderit që kini dhonë kontribut sëtë në emision tonin. Faleminderit shumë, gjithë, balës dhe mora fjallën. Faleminderit shumë për jush, një emision shumë i qëllumë, po plus asaj dashta mi ju falendru edhe për pjesëmarrjen, më thonë që na keni ndihmu për realizimin e klipit. Na ka ndihmu shumë edhe jemi shumë mirë njës. Ashtë mirë basit shumë, unë edhe një herë ju përë. Në kanë këthuj nere, na i këna po nere, të në këta në kanë këthuj nere, një edhe që? Unë e ju përë gëzaj, për iniciativën që e këni marë, edhe që e këni bo atë kongë dhe atë klip, halal ju këft, dhe ju ka zëj drejt, edhe ju e dini, për publiku nuk e din. A ditë kër e këna gjeru që të farë spëtin, unë kër e kom një për herë të parë kongën e tyne, për një me këm kajt. Jo kështu, po për një me më ka i mërzita, në të e një, dy, tre, dhe dy qyshë më pësua më me tonë. Po edhe kërja këna njës me gjiru, fërti më kom presjen, kërja në shku së djepë ju kujtuhet në spital, a e motra aty më tha, shka kise për tre zemra shpet. Kujtë e ke që kom gojë më ljohë, në heqë, po më hypi një farë tensionin që ashtu. E për ma shumë, për ma detalisht, për ma gjënësisht, që ku janë këta dy, fëllin, kalzojnë, unë qëka është dita, qëka është fëlla. Okej. Okay. Atëherë po shkoj me Dodën. Po e marë, në marë. Mas marë, ju falenderoj shumë, se është shumë e vërtet që është një emision shumë i qëllum me tema dhe me humor shumë mirë që po e bani ju. Dhe ju falenderoj shumë. Pra, me pjesën që keni marë pjesë në videoklip, dhe më thonë, ju keni kompletu ma shumë kongën. Na kemi bo pjesën të në. Jo që në ja, ja, ja. Ma shumë është kompletu kongën kur keni ardhë dhe ju. Edhe e cek edhe ma herët unë kam shpresu se kena me gjiru si kur klipet tjera po kur i kam po Bibën tu kajt thash njerë kjo është një artist edhe se kanë problem artistat po kur kam po se du ljarë si kujtohet juve në të shpinë atje unë e kum vrejt mora thash bilem do këtë ty të kam pyta mora për imen dhe ju për imen ashtu me cënu tani edhe Simbonin kërë kam po edhe ju kërë kam po në spital që për imen bilem kërë këtë e thyë dhe zhomin okej, atë këthemi për fillimit njëherë se i na të folë për videoklipin këthemi për fillimit qësh onis për mu bëko nga? Për në rrëshi Antoni është faktori kryesor që është bashkë kjo kam iniciatori do me po që ju kini me po ose e kini po maherët ose kini me po në përmjet televizionit qësh rrje dhe kret? Kemi bazu, do më thonë, në gjenin në cilën jem, kemi përjetur shumë gjana, më me thonë, kemi pas edhe në familje, falë zotit, do më thonë, nuk kemi pas viktima mirë, po në rrët mosh, në shëshri, kemi pas edhe rrasë se ka ndohë, edhe me viktima dhe kështu si. A është për një me, bazu me në gjarën vërtet, është konga e bazu me në gjarën vërtet? Ashtë krejt në gjarën vërtet. Bile, më pyti dikush, më tha, a ka qenë vështirë me bo tekstin? Tha shë jo, as pak, pse se krejtë shka flitet, do më thonë është një realitet cilat kam ndodhë. Ti nuk kishkru ma herët, nuk kam një që kishkru kongë ma herët, që kjo është konga jota e para që kishkru? Kjo është konga... E dhe ki gudit kështu fort? Kjo është konga e me parë se kam shkru, do më thonë edhe se... Kemi realizohë. Që kemi kuptu në realizim të klipit, do më thonë, kër u bëna më bashkë, ideja u konë e jotja, Anton. Te e ke eftu Dodën edhe të përgëzoj se definitivisht po flasë personalisht për veti jam emocionu shumë edhe është hera parë për mu eksperienca parë që kom lujt me një klip, ju e mirë njës. Për ndryshë një tem shumë ndishme, një tem a i një bazu me faktin që vetë jeton i në Zvicër edhe a ka rjedhë prej që tujtë ajo pjesë, asë ajo pjesë është shumë edhe mshme kur nuk mujnë prind, fmit më ardhë ofër prindve që ajo pjesë të konë. Po, jemi bazu edhe ajo është e mëlle, jo vetëm se jemi bazu na, mirë po edhe kemi pas rast të cilë të kanë, ju kanë ndohë dhe njëta dhe atër jemi bazu aty. Që është ndohë dhe blema një fletora, që është ka thonë Antoni, blema një fletora, blema një lafë, që ka të ka thonë? Na edhe jetoj mafër me Banesa dhe një ditë rastisht ishim duhë pikë ofën, si qdo familje se rrinë bashkë, edhe më thëtë unë e kam një ide. Hajdurna,
Se zakonisht, unë mëj me cekë dhe falenderoj kështu për zemërsisht, se mbështetja jemi kryesore është konë familja, po edhe Aja, Antoni. Për ndryshe shikues të nderuar, Dota dhe Antoni, Antoni është familje, Antoni e ka Dotën nip. Edhe mu, po më thëtë, tha kam një ide për një kongë. Unë me ndova, kretë, thashu e ka një tekst, dishka për mu, mu më dhanë mbështetje. Po kjo e kështë e vërtet për mu, mu në me bo vetë, po të një kur tha kam një temë për pandemi, për rasët që janë të ndohë kështu, thashu, okej, okay, ja për shkruun, pro. Tha, e shkruj. Okej. Okay. E prita një ditë, dy, dy kur për e thirën telefon, thashu marë, a jetë e shkru, se unë duhet me bo organizime, në është muzika, orkestrimi, videoklipi, skenari. Tha, hajtë asë e shkruj. Tha, po bjema një fletore se e kështë e harru të one në makinë. Ash, po ti shkruje në telefon e kia të venin. Tha, për 15 minuta të lemraj. Do më thonë, nuk i ka marrë kohë shumë, 15 minuta më ka arë mesajë, zdi sa vargje. Edhe, tha, kur e lezëj mesajën përbes atë tekstën emocionova. Po, normal. Edhe tha, e thira në telefon, thash ti, thash si shka më thonë. Ku i konë maherë. Ku i konë maherë, dërse është shumë e vërtetë, se nështë ti kishë pas ndikim shumë atë mirë, thash mu përmjen në kesë se njerës të dhe ngushlohen me këtë kongë, dhe në thash nuk muj me thonë atë kuptimin kishë pas ndikim matë mirë, kishë pas efekt ma shumë kongë si kongë. Po e kam cekë edhe në vene tjera se njerëzit edhe me kongë arktuse, shlirohen edhe me emocione pozitive. Po edhe me këto kongë tila, kështu si qenë, njerëz të shumë. E qeni farloj ngushlimi. Kam po edhe mesajës që kanë orë, më kanë dohë në familje, mu vjen shumë kesë. Edhe ingushlek një gjithë ta... Po, gjithashtu edhe neve kena marrë mesajat shumët për këtë klip edhe kemi marrë shumë mesajat që i kam përjetu njerës të rastet për një menë që po e shfrydzojmë rastin krejt me ingushlu. Është eron shumë, po ishalla me shprejt që një dit nga kemi me dalë prej për kësaj situatë. A jena vanu pak me qëtë kongë, a ishtë dosh me pakon bile vitin e kalu mos se ka gjysa vitit? Ka fillimi shtë vitin ashtë? Mëj me thonë nështë jena vanu pak, se da është zotit tash vis kena fillu më shliru. Kush i pat fajt? Fajt i ka pas Antoni. Antoni qatë lapsin edhe fletoren që këtë doda si ja ka qëtë. Ja, fajt i ka pas kë. Sepse, tash ti, këti na i karë me vënes një ideja në kry, po si do që tjetë, na kemi bërë një material të mirë, edhe ju falendrojë së sërëzër, se tash ti edhe pse jemi shokë, kemi shosni, pra anën profesionale, mëj me thonë Lujvenet për juve, sepse... Faleminderit shumë, është të konë knatësi. Jeni artista dë vërtet. Shumë faleminderit. Është privilegj kur të merë komplimente prej... Shumë për të lovë dhe këtë sene që përna thu, po unë e kom punë me ty. Ti në është ta ke harru, po unë s'kom harru. Gjellë, a ditë kërë më këni shtina të farsallën atë, këshe me madhon dimin e parë, ma i cënë ma këni prej. Më ke printu, më ke thonë që këmë ta pru një të Zhvicrës, original, së më ke pru kur. Që bre, veç këshyrë në ku i del biba, përse edhe këtu këshyrë me nëzirë një qka. 3,20 € centi këmë bli. Jo, në kam morë. Kur që s'mu kanë dhim 3,20 € centi këmë minu. Por në dogonë s'ma lanë orë kënë. Ha? Në dogonë më murën. Qësh, dogonë që fjerë? Ma shimë pa hek pri koferit. Veç qatë ma i të. Te atë kujtohet se shku me blemat jenë. Kur zë të rajtë, të rajtë është, të rajtë është, se kur zë... Që të ka kema të dhe vërgjisa unë mërë? Kur nuk dënë, kur nuk dënë me të po, a ki po këta tjashtit, kur e përësit dhe shkaf, a që bërë ka të vishë për i Zvizës e për i Gjermanime, bima shtë nashtë nashtë, kur të vjenë s'ta bjene, i thunë, pëse s'ma prunë, nuk po ta vend në kerë, valla, se e musha shumë. A kur shkon a një, na shaj kerë, njëti kerë është, s'ka pos vend për shamën për një telefon, i njëti kerë është, i zanë të thos peca, du më të lobonica bostan, i zanë një 5 konta të rëshëji, një 8 kila së gjokë, njëti kerë, zanë material për këjtë vitin a njëna, ka të vind njëna një më istu kja ka zonë kufiri, qërë? O, jo, shku më në qendrë trektore, bilëm, thamë ojë se kemë bërgjë pa tjetër më istat, shku më në qendrë trektore në Sangal. A s'ka pas numër për mëjë, për mëjë? Jo, pat numër, ne i morëm. Nuk thash sandal dhe më përë. O, i morëm, po ku erdhëm duke onë, se jam koqa bakësos kështu. Më nalin, s'fil duka njerë, tak, edhe ka rast të shkoj vetë, i thamë, pa më nalin, i thamë, po e di se këni mu më nalin. Jo, se rezervë dhe kam ta, shumë interesant atë. I dhe ma i që nga sa ndonë. Si të kalaj, ne e film, mas jesë ndurën, pa i thamë e di, dhe më. Edhe ma këshen pas sekri koferit. Unë po të kalëzëj, edhe mu më ka thonë që shtu më të thonë, se në aeroport kër erdhe më të thuj kështu, mi zbib, të thasë se skryet. A të më thonë i pas Kujke, a kima i s'kash? Ma, e vetëm stakëm, s'kam tjetër. Hasan, mi gjapip, unë e kom e ta blesë, unë e ta kumë prej. Qatë ma i cë.
Për ma? Jo, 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 është konga Antonit, kështë që Anton të voftë mirë. Konga është e jo, që ati ki mu përgjegjsh për majicë. Që Republikë, zërri, si këmë lëndë rahat këta, one, se u idhënëva, ju idhënëva po mërzita vetë njëherë, ta shpejke që të për fulli pak më seriosisht. Për në me u mërzita me që të kësë konga, edhe flutra e dy në para më ka vrejt, edhe tu menu e poshtë që nuk më hupi fija. Edhe disha që kome lujtën në qatë sfatë Masanena, e unë jim konaj personi ma problematik. Destruktivi, që thujnë të mështu. Që si këmë lënë rahat. Për shambull, ka pas asë, po, ka si momente që ishtë të doshtë me dhonë shpirt, edhe veç kërë që i ke takë, që i ke krytë, edhe na që të ke diska me kishtë. Po, të kërëturën një masë, këzë po, më vetë ke këtë që ke posë promë, thesha promë, ku posë ma shumë, sa ma mirë, edhe tjetëra. Më starojmë me përshëndet edhe Liridonin atë shokën, Liridon Morinën, se ta matë këtë temperaturën, sepse laj ka marë pjesën. E kështë që si këmdo rahat, ka ndodhë kur dishin të gjiru, unë e marë shani kacijën një shka që lejka aty, dalë shani një shani kohë. Edhe si ku të ndiru, arveç mund të regoj, këthe ke prece që ta është, ko me bu një qësi, se për një me kja një situatë ku krejt nasi ekipe për jetum, shumë u mërzitëm krejt, kemi qoj gjithë gjatë realizimit, besa unë e kumë qajtë edhe mas i ka dollë klipi prapë, se për një me është një teme ndishme, e Hasani për me mundu me qatë atmosferë pak me zbu qatë gjymëci, e vike ka dollë, e ma vike që qëta është i qysh jem tu asë, e vishë kur të bëjë nërvën Simonin, se këtë qefi tina, këtë krejti kanë këta dy bashka, beden, pak edhe për me na disponu, kështu që po fatë mirësish ka rjedhë shumë mirë, gjërimet kanë shku shumë mirë, kanë shku shumë shpejt. Na për veti... Dhe une po menoj që ka dojnë një klip... Si ekip, ose ma mirë me thonë për veti, unë për veti për flasë, i nga do të knoqë me ju, e ju nuk e di. Anton, qësh është për i të konga, qësh ka jetë konga? Qësh është të jetë, se nuk është omikonë një javë e gjysë që është publiku? Ashtë të jetë shumë mirë, po plus asaj kemë edhe... Se ne kanë telefonu shumë, komplimente, pa mos të më thonë. A është një loj ngushlimi, është një loj knasije kur merë mesajë shumë bravo, bravo, bravo. Ashtë emocion i veçantë, shumë e vërtet, po ashtë edhe një farloj në ngushlimi sa prekse, dhe më thonë, kur e dinë se dikujna i ka ndodhë, edhe po i njëti person mundet, për shamull, i familjes të retë dhe të të mund ka prek jo, ashtë pak e rëndë. Dodë, shka në të bëtë ashti, masë kësoj kongë? Pumëna, jena ti shiju, edhe najna të shiju, edhe thamin akuan pjesin, jena ti shiju suksesin e kongës, shka në të ndodë ashti masë kongës? Po, unë edhe njerë du mi falenderu gjithë, se haru me përshëndetë... Azë të tre kina falenderu një një kipë? Po, haru me përshëndetë edhe atë Adriatik Aslonin, që e ka bëhë dhe videon. Po, Adriatik e një pa tjetër, a ju ko një djallë shumë i mirë dhe shumë punëtor. Po, sepse ajna i ka siguru gjitha pajisjet dhe gjitha zonat, e falenderoj shumë. Apo të mështë i mesëm bërë se i kumë premtu stofin e qendrës miksis familjare në qendrë të Ferizojit, ato motrat i falenderoj që për fat keshë për momentin së pëmë kujtu o nëmrat, po po du mi përshëndet edhe mi falenderu për zemërsisht për krejt gadishmërin që e ka njep për me dollë klipi i mirë, se ka qenë me të vërtit një situatë për dim gjithë, po kanë reziku, na kanë dimu, jenë mënu shumë me narujë se klipi u realizu realisht në spitale dhe ishtë qëshish situata, ju falenderoj prej zamrës, krejt stofin e qendrës miksis familjare në Ferizaj. Shka në të punu, Dodë, Anton? Ashë, une, për filloj, për vazhdojone, si gjithë mund se kam cilë projekte ko paskoje, po këtë vit kam fillu me ma shumë projekte, ma shumë kongë, mëj me thonë, dhe jam vetëm kongë kanarë në përfundim gjitha, tashë pritet vetëm videoklipi edhe publikimi të tëre. Se falenderoj edhe publikon që po në mbështet edhe po në ban me punu, sepse pa mbështetin e të në nuk di ma du a po pëlqet ose po pëlqet. Po, shumë e vërtet. Dhe i tash kong të mija janë pëlqy edhe në kanë mështy me bo pun tjera. Anton, ti ma shumë je këngëtor i dosë, ma unë përshamë nuk ka dosë në Rafsh Dugazhini që na puna bjene rrasë me shku me humor edhe një treve po në thirin me bo humor në përdosma, Antonin e shatë më herët në përdosma. Që është situata se vjetë me dosma, a ja ka njësë me levizë për una? Kanë fillu, dhe më thonë me... Ju kanë po, vishë një dy herë, ju po me dosna, pa me dosani ja keni njësë. Doda ja ka njësë, kështu fure shumë. Doda ja ka njësë, jatë kom po, e kërrit. Dhe më thonë se unë pata pak friga, dhe në thashti merë doda për si, për gjënë një ati. Mirë, janë të shku, dhe më thonë, ka faqë zotit se kanë fillu prapë,
me mu hap lokalet me fillu mu bë dasme të sikurse. A kanë fillu dhe në Zvicër, a kanë drejt në Zvicër me mojë dasme? Po, po, se kanë fillu, prej të parit kanë fillu mu hap edhe lokalet, diskoteket edhe gjitha dhe kështu si po. Super. Okej. Po du mi au tregu një ngjarje rreth karierës Dodës, e kumni na kanë tregu privatisht, është momenti kur Doda ke fillu për herë të parë Dodë me knune për dorsma, edhe keni godit një dorsëm bashkë me Ogjën, Antonin, qysh ka ndodhë që ta kalon mikrofonin e ti s'ke pas përvoj heq as pak, do me thonë ka qenë dorsma a parë, ke shku veç minimu Antonit, edhe qysh ndodhe? Na e kem traditë familjarë muzikën, edhe në qështë i vogël kam kënu dhe kam marrë pjesë në apërodat, burave, kur nuk kumë ljargëshën, mu se jam konë shumë me energji. Edhe tani Aja, të e pasë, une kam potencial edhe muaj mu marrë me muzikën. E kësha 16 vjetë, jam konë atërë në asko, edhe po më thëtë, e kam godit një darë, se më thëtë, ke marrë me mu. Që është mërë të shumë marrë me ty? Tha po, tha se ti nduhesh e du të marrë me kënu pak. Minimu pak, kësha. Allone, të i majti me që kjo e krynë ka jetë këtë punu, në vishë po shkaj me mësu kongë, sa ma shumë. Kjo shkaj në restoran, pe fillon me arë mësafirë në zalë, organizum orkestrën edhe tha, do të tha, nisan tha dosh me ditë, se ti do të me fillu darësme. Qysh më rëtashon me fillu darësme? Që thot biba. E ho nga. Qysh më rëtashon e të baj gara, thështë të kja, kështu është koza... Ti që banë humor shumë, kërinë jashtë, po privatisht. Tha, e të baj garë me mua, tha, ju e thë prej me kam. Ma marë për i zëtë zëtët. E marë cigarën, tha, unë po dalë jashtë, ti tha, vazhdo banë shkadu shtu me muziken. Edhe unë njerë nuk e besova dhe i sa po shtu dalë. Kër dulë jashtë, mos afirë të vëzitëm vishën cëllë, edhe unë e thash, ku e hangra sëtë. Këto më reke zemra me dalë me vazhdua, dhe nëse e kesha të farë dëshirë në një dokongi kesha shkrujt me në letra, edhe një majshë asë disa letra ndërë, së kërë palomët shtë në vërdasma, se. Edhe, po thamë, po ma e mytë se nështë i këthejet prapë, po së këthy. Shkojshë aty kam i këseta këto zhona kishe se jam të ditë me në rejë zhone, po së farë dikur e marë, e parë se zhjanë hitë. E fillova darës me në të mundësit e mija, sot dhe asaj ditës jam nalë ma. A, përshë që ja ke po hajrin, do me thonë, mirë ta ka po, do me thonë, ja ka vlejtë, se kjo e ka ditë që ndryshë nuk mundët me qitë, kështë që... Ka mujtë mja këthy ma kurë, shështë të vishë. Për ju që jini sefte të na po, është mirë me konë prezent në dasmat të në, është mirë me iftu, edhe me po atmosferë nëjna konë prezent 100%. Për që e dim që është bëhet, për që të punë, për ju thujmë, e dim që është bëhet dasma, taman, shqiptare, për atmosferë, e keni të garantu me 100%. Anton, a kena në esen që duhet më thonë, ose që na kena harru me përmen, ose që s'po na kujtohet për momentin që ja vlen që duhet më thonë, për publikin në fjallë, se na e dim krejtë? Për publikin, vetëm kisha mujmi përshëndet, i falenderoj dhe më thonë, për kërëhjen që na japin. Dhe gjo është në regullë, përka ona juj kompliment. Une po ndërhyj pak se unë kam marrë këshu me folë, kështu që kërkoj falje. Ja, ja, veç në ma Antoni. Ti e në shpitane. Antoni është të e promo dhe këtë një kongë të rejtash, përsej se ka harun është i pak për emocionov, po është të e përgadit një kongë të rej, një kongë tjetër me videoklipe me gjitha, kështu që iftoj publikon kur ta lancën kongën, pa në dëgjojnë se në kërish atë. Kongë të Antonit, kongë të Dodës, munimi ngu non-stop në YouTube, është kanali Dodë Kalla, ja? Këtë kongë, këtë materialet të tynë janë edhe të produksionet që i kanë në produksionet Shkepme, po që për i të ashtë të uqi përbeso janë kanalën e ju janë konstant. Anton Kallaj, Dodë Kallaj, edhe në Instagram, edhe në Facebook, edhe në YouTube, e gjithë konë munimi gjithë përveç televizionit. Ta shumë në për juftoj me ngu ju kongën, edhe mas kongës e kene dhe atë pjesën që na kena gabu gjatë intervjistës, kena gabu gjatë misurit, kena gabu gjatë gjirimit, gabimit që i kena bona i transmitojmë. Kështu që juftoj me e po kongën, me një gu kongën edhe me vlerësu vetë, shpresoj që kam ju pëlqy, gjatë që onë nuk dëshoj as pak. Vishë të bëjë një pyqe për funë edhe o kry. Hajde. Kur kini orë, si kini menajtë edhe kur kini me shku?
të marrëm do të shkojmë tonën. Në shkurt e pasni. Po. Prit premtes. Na kem çef me dit kur të vini, kur vini, kur sa keni më nejë, kur keni më shumë. Prit premtes. Edhe çana keni për u. Prit premtes të kiri, sot unë kam shkruar dot zënia 20 herë, nuk më ka kthy përgjigje, ose u kona për dasma, ose u kona për intervista. Kështu që ato keja ban mirë më ju lajmëru pak për ta timë përqësonësh. Tashna atë kë atje atë kë kohë, dëni për namit këtë. Okej, shumë faleminderës që jeni konë sot mësafirë tëndë, shumë faleminderës që keni pranu që na me konë pjesë projektit juj, shpresoj që publikit kom i pëlqy. Une pak po du me tërgohë një gjanë, se unë shumicën e rastë konsultona me Simonin, edhe kur kam bisët, ja kam tërgohë këtë farë kongë që e kemi me ba, e thash mirë, kështu me qenë me lujtë jo, po nuk e di sa pranani. Kështu që une ju falenderoj, për zemërsisht, po e cek edhe njerë, sepse shumë është e vërtet se ju keni kompletu kongën, edhe keni dhonë fuqi shumë matë madhe, se sa vetë nëse e kemi realizu. Faleminderit juve. Për këtë punë. Faleminderit juve që na keni besu punën, na i na munu mi au dhonë maksimumin, sepse e meritani. Faleminderit. Anton Kalaj, faleminderës Dod Kalaj, faleminderës Labinot Tahirit, faleminderës stafi që janë konë sot me ne një 3 orë ose 4 orë në këtë projekt. I kena disa miq nga Turqia që janë konë sot pjesë, jone janë konë publik, në kanë përcjellë për ma detalisht ju kalzon flutra. Kemi pas disa musafir nga Turqia, cilë të përdu shoqnije jona, cilë përdu me i përshëndet. Është Özge Can, Özge edhe Mahmutin. Faleminderit shumë që këtë prezent, na keni nderu, me kaq po e përfundojmë, shihemi në epizodat e radhës me surpriza të ndryshme. Ata është se një se vjërëm. Si se se vjërës. Dhe gjo në kongën, shihemi në emisionin e ashëm. Faleminderit shumë. E, tu restoran Babina, e këna godi. Sa ku kjeshe lepë? Olla! Ta me gramatik, bre! Labë, balështë. Olla, bre! Labë! Falë, me një korre këna metë. Qa është? Po! Me një korre kënjë! Po, qka? Të restoran Babina dë! Aji! Po, i lirë. I lirë dhe më. E me hidhë ndërra e i lirë. Shullë me ti, ta blëvjë ti prishtu, a? Më të më abita prese për emocioneve. A fabre që është? A fabre që është i lirë? O ljarë, bo që sa e ki gjokin? Një qërës. Believe edhe po mëraj gori me mu. O ljarë, me se shpërët mëllë se pak në spësobanë, o kjo? Ti, si dush. Dallë, mëse mëse rregullohet. 3000 euro mi kanë lyp. Po doksi po e lënë te kopa vëlla. Edhe çfarë thos mi ka dhënë? A ke një dërzan? Jo, jo. Për miktonë është çesnu. I bëra në të një po vëllë gjus dasëm? Shkam në votash me kokë të bak. Nga. E kam marrë tokë atë dhumi. Po? Po të për në vlasni e në atë një nëmë, që si më s'lonë bësh për vlopë për kërkërë. E ka s'përvu e zoti me pasonimë, më më fukara lakta, s'ka mu i zoti më më po më pasonimë.